Me come on, me kone Për njërën prej artiste ma të mira në krejt Evropën, që na ka bo krenar që jena shqiptar, që na ka ndegju kudo me kongën e saj, si aj, edhe kongë të tjera. Genius Album, Tajna, me mu meriton një kiqin këto momente. E jo Tajna, për qefit të mëtë. Come on, mami. All eyes on me, ej, kush tapeti? Koleksioni i ri, s'm pëlqen i vjetri. Kilometrat kushtojnë, po te taksimetri. Aj menon që për të vun, ajo bërte tjetri. Qysh i kish thot shoke, pe pini vesh një shish. Qysh ken zonë shu femna ti ka shpejtu u prish. Kështu që t'para djemve 10 toes my bitch. Give me back my money, mundësisht her dhe fish. Qysh po hen jacuzzi me shok, a s'është gay? Qysh po menon sa kushtoj, a dën blej? Kishe big ballers, pa gol në shej. Kush qaj, tha që më kanë zonë gënjej. Duesh me pas pare për me dash veç për lek. Vërtet? You ain't man enough për me m'qu mu në krevet. E vërtet. Të natë mi nguj syt e me m'fol dridhesh qyqek. Altia so mu fry kur se përdor as një fishek. Mas në shkuti në Instagram më that posh sot. Zemër obvious je i vet mi më kam po plot. Yes, sir. Po m'dosht me t'pengu një si me bo kot. Jashtë do ku shumë e nxet, ama kake shumë e ftoft. Qysh po pret me t'je kur ko ma shumë pare se ti? Qysh po pret më foli para kur s'ta vara po ti? Qysh po pret diçka me ble kur unë s'ta vara po ti? Ku ke pati një si unë me përzime Zara si ti. Oh, premi e meritonit Tajnes, një super performance. Është knaqësi që isha bashkë me ty sot. Edhe këto, po du me thonë.